25 vjeçar, është gjetur i vrarë brenda një automjeti tip Fiat Punto në një zonë kodrinore disa kilometra larg fshatit Babic në qytetin e Vlorës. Grupi hetimor bën me dije se drejt 25 vjeçarit të jetë shtën 3 herë teksa njëri prej plumbave e ka kapur atë në kokë duke i marrë jetën më një herë në vendin e ngjarjes. Ai është gjetur pa shenja jete në një zonë të thellë në fshatin Babic, brenda automjetit që drejtohej prej tij, tip Fiat Punto me targa TR3437R. Pas verifikimeve, rezulton se makina është në pronësi të një vajze. Julian Bullari është qelluar 3 herë me armë zjarri nga autorët, por plumbi që e ka marrë në kokë i ka shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Për ngjarjen e rëndë, familjarët janë njoftuar nëpërmjet medias. Fatkeqësisht, babai i të riut e mësoi lajmin e kobshëm gjatë raportimit të gazetarit Enrico Gabaj në Syri Televizion. Babai i viktimës tha se familja nuk ishte në dieni për udhëtimin e tij drejt Vlorës. Ndërkohë që kontaktet me të birin i ka humbur mbrëmjen e së premtes, 25 vjeçari do të nisej drejt Gjermanisë, aty ku jeton vëllai i tij. Banorët e fshatit Babic në dëshmitë e dhëna për Syri Televizion thonë se nuk kanë dëgjuar të shtona me armë zjarri. Ata shprehen të friksuar pas ngjarjes së rëndë. Ke dëgjuar gjë? Me televizor më morën në telefon. U shqetësuam që janë këto makina. Pa, edhe policinë besoj. Edhe policinë e pa. Po. S'dinim gjë, na morën telefon këta gjitonët, nuk dinim gjë, po tham. Jo, fare. Po nga e morët vesh që kishte? Dëgjojmë në televizion. Si t'vjen kur dëgjon ngjarin, ndjesh e friksuar? Shumë fare. Është katastrofë. 25 vjeçari me origjinë nga Elbasani, ishte banues në zonën e Babrus në Tiranë. Ai ka qenë i dënuar më parë për trafikim klandestinësh. Në vitin 2018, Bullari u ndalua nga policia pasi po tentonte të transportonte 3 sirian. Qytetarët të cilët ishin kalimtar në zonën e Babicës konstatuan viktimën në makinë dhe lajmëruan policinë. Mësohet se ai kishte disa orë që qëndronte brenda mjetit. Trupi i pajet është dërguar në morgun e qytetit të Vlorës dhe policia po vijon hetimet për zbardhjen e plot të ngjarjes.